Pushing it again. Soak your mind in communication with you, the Pogasius. Prepare a opinion in public. Për të shtjelluar me përgjegjësinë time të plotë politike, profesionale dhe qytetare, një temë që është kthyer në thirrje për protest nga as më shumë dhe as më pak nga Presidenti i Republikës. Nuk e kam bërë këtë shtjellim më parë, sepse kam gjykuar që i duhej lënë Presidentit koha dhe hapësira plot mediatike për të ezaluar të gjitha serit e spektaklit të ti mbi grupin armisor dhe kriminal në Ministrinë e Drejtësisë. Nuk e bëj këtë sqarim sot as për të përgjigjur presidentit, për morin e akuzave, dhe as për të përgjigjur fjalëve të padenja që ka lëshuar publikisht në drejtimin tim, personalisht apo përmes zëdhënësve të tij. Unë u rezervoj të gjithë keqardhjen time për hallin e madh që i motivon në luftën kundër reformës në drejtësi, por akuzat ndaj meje nuk ju alehtësojnë këtë hall. Presidenti ka krijuar një kaos fiktive në funksion të betejave të tij politike, që në çdo rast nuk janë në përputhje me përgjegjësitë e tij të larta kushtetuese, si përfaqësues i unitetit të popullit, në momentin më të rëndësishëm që po kalon Shqipëria në prag të negociatave. Deformimet e rënda faktike, juridike dhe logjike të këtij show politik presidencial, mbi gjoja rëmbimin e kompetencave të presidentit, janë mbreslënse për këdo që i di faktet. Për shembull, kujt dhe për çfarë i drejtohet në thirrjen e tij të dëshpëruar Zoti President mbi zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, kur sot gjyqtarja e zgjedhur prej tij me një procedurë në kundërshtim me kushtetutën dhe tërësisht antiligjore ushtron funksionin si anëtare e gjykatës kushtetuese. Dhe pikërisht, për një informim korrekt mbi faktet, të kujdo që dëshiron të di si qëndron e vërteta, e tërë kësaj orvajtje të të shpëruar kundër reformës në drejtësi, si pas kushtetutës, ligjit dhe praktikës që po ndërtohet gjatë këtyre viteve, po vijoj mëtej me të gjitha argumentet. Së pari, presidenti artikulon pa pushim për të drejtën e tij për të pezulluar numrin e ditëve të afatit që jep ligji kushtetues për përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Pezullimi e një afati prekluziv që as nuk pezullohet, as nuk ndryshohet dhe as nuk shtyhet nga institucioni që duhet veprojë mbi bazën dhe në brenda këtij afati ligjor. Dhe ky është një koncept që faktikisht nuk ekziston në asnjë praktik kushtetuese. Pra, juridikisht mund të konsiderohet nonsens dhe logjikisht më së paku një lajthitje ligjore. Së dyti, parashikimet ligjore dhe kushtetuese për përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese nga presidenti janë absolutisht shumë të qarta. Si pas parashikimit të ligjit për gjukatën kushtetuese, presidenti ushtron të drejtën e zgjedhjes të gjyqtarit kushtetues brënda 30 ditve nga marja e listës nga këshulli i emrimeve në drejtësi. Presidenti e ushtron këtë të drejtë në dy forma, o në përmjet dekretit, duke dhënë dhe argumentat pse zgjedh një nga tre kandidatët që i ka quar këshulli i emrimeve në drejtësi, ose në përmjet heshtjes dhe pikërisht në këto moment vihet në lëvizje mekanizmi zhblokus, i cili zgjedh kandidatin e parë që është renditur nga këshilli i emërimeve në drejtësi. Dhe me formën e dytë, presidenti e pranon në heshtje. Qëllimi vendosjes së këtij afati
apo mekanizmi zhbllokues ka qenë pikërisht shmangja e bllokimit të zgjedhjes së anëtarit të gjykatës kushtetuese për shkaqe politike apo teknike. Kjo ishte edhe një nga rrisitë e reformës në drejtësi, e cila u pranua dhe nga Komisioni i Venecias. Por çfarë ndodhi? Afati 3 ditor i presidentit për të zgjedhur anëtarin e gjykatës kushtetuese përfundoi. Dhe presidenti nuk e ushtroi të drejtën e tij brenda afatit 3 ditor. E theksoi edhe njëherë që është një afat prekluziv, i pandryshueshëm, i pablokueshëm, i pashtyshëm dhe i papezullueshëm. Për shkak se vetë ligji e ka lidhur kalimin e këtij afati me ardhjen e një pasoje. Pra me kalimin e këtij afati bëhet automatik emrimi si antar i gjykatës kushtetuese i kandidatit që është renditur i pari. Dhe për këtë shkak Arta Vorpsi, që ishte renditur e parë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, si institucion i pavarur, si një institucion i përbërë nga gjyqtar dhe prokuror të gjitha niveleve, konsiderohet e zgjedhur automatikisht antare e gjykatës kushtetuese, ose ndryshe për ata që janë juristë, e zgjedhur ex lege. Dhe pikërisht, zgjedhja e saj nga ligji automatikisht është bërë në datën 8 nëntor 2019. Së treti, presidenti paraqet pa pushim një rrëfim me natyrë policeske lidhur me botimin në fletoren zyrtare të zgjedhjes së zonjës Arta Vorpsi si antare gjykatës kushtetuese. Bërthama e rrëfimit është thjesht dita e shtunë. Pra fakti se botimi në fletoren zyrtare është bërë ditën e shtunë, i ka mjaftuar zotit president të dalë një konkluzionin se jemi përpara një konspiracioni armisor, përpara një grupi të strukturuar kriminal, përmes të cilit synohet një grusht shtet. Sinqerisht, personalisht e kam shumë vështirë të besoj se presidenti i Republikës e beson vetë këtë version kaq ekstremist për imagjinatën e çdo njeriu normal, të një konspiracioni me finalitetin e një grushti shteti, i cili provohet me argumentin se ditën e shtunë grupi armisor në Ministrinë e Drejtësisë është vënë në lëvizje duke synuar të përfitojë nga fakti se shteti është pushim. Sikur presidenti apo këshilltarët e tij të kishin bërë një kërkim krejtësisht përfaqësuar në arkiv, do të kishin mësuar se jo vetëm shtuna, por edhe diela janë ditë që figurojnë shumë kohë përpara e në fletoren zyrtare. Së katërti, si qëndron konkretisht fakti i botimit në fletoren zyrtare të vendimit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për antarin e zgjedhur automatikisht nga ligji? Presidenti deklaron se grupi strukturuar në Ministrinë e Drejtësisë ka shkelur ligjin se ka botuar në fletoren zyrtare një vendim që s'kishte kompetenca për ta botuar. Por në fakt, është krejt e kundërta. Pas informacionit që Këshilli i Emërimeve në Drejtësi i ka dërguar kuvendit, ky i fundit i ka përcjellë Ministrisë së Drejtësisë informacionin mbi praktikën e ndjekur nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dhe faktin që afati 30 ditor për emërimin e antarit të gjykatës kushtetuese nga presidenti ka përfunduar. Dhe për këtë shkak, kandidati i renditur i pari zgjidhet automatikisht nga ligji. Pra zonja Arta Vorpsi zgjedhur automatikisht pas përfundimit të këtij afati. Për sa kohë që është një antar i emëruar nga ligji, Ministria e Drejtësisë i dërgoi Qendrës Botimeve Zyrtare për publikim vendimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për renditjen e kandidatëve. Asnjë vendim tjetër përveç atij që është bërë publikisht i njohur edhe në faqen zyrtare të gjykatës së lartë. Po pse Ministria e Drejtësisë? E para në nënën 4 ligjit për qendrën e botimeve zyrtare dhe ligjit organik të Ministrisë së Drejtësisë,
Parashikohet se Ministria e Drejtësisë është organi e prorë i kësaj qendre dhe shërben për rregullimin e veprimtarisë së saj. Po gjithashtu, Ministria e Drejtësisë, ashtu si dhe institucionet e saj të varësisë, duhet të garantojnë aksesin efektiv për njohjen e legjislacionit dhe ushtrimin e të drejtës për informim të gjithë personave fizik dhe juridik brenda dhe jashtë vendit. Ministria e Drejtësisë, ashtu si dhe çdo organ publik, ka detyrimin të përmbush me rigorozitet pushtetet që kushtetuta dhe ligji i kanë dhënë, duke u bazuar mbi parimet e ligjshmërisë dhe transparencës. Kto në kryerje e funksionit brenda kufive dhe në përputhje me qëllimin që ligji dhe kushtetuta i jep si kompetencë. Në një kohë që vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, që bëhet fjalë, ka renditur kandidatët për anëtar të gjykatës kushtetuese, pavarësisht se nuk referohet në mënyrë eksplicite në nenin 6 të ligjit për qendrën e botimeve zyrtare, sipas nenit 3 të po këtij ligji, është një akt që nuk mund të përjashtohet nga ato që quhen akte të botueshme. Ashtu siç nuk reflektohen të gjitha aktet që për nga natyra atyre duhet të jenë të botueshme. Ktu përfshihet edhe vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, apo çdo lloj vendimi tjetër që vjen si pasojë e mekanizmit zhbllokues. Nesër do të kemi një vendim të gjykatës lartë për përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, që do të ketë po të njëjtin rregullim në votimin në fletore zyrtare. Ligji për organet e qeverisjes të sistemit të drejtësisë ka parashikuar detyrimin që Këshilli i Emërimeve në Drejtësi të botojë më njëherë në faqen e gjykatës së lartë çdo vendim që ai merr në kohën kur e merr me qëllim garantimin e transparencës me publikun. Por në një kohë që vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi i nënshtrohet mekanizmit zhbllokues pas kalimit të afatit 30 ditor, kur organi emërtesës, presidenti, parlamenti, gjykata e lartë, nuk e ushtron kompetencën e tij, ka të njëjtën fuqi ligjore ashtu si dhe dekreti presidentit. Dhe për këtë arsye duhet të ketë edhe të njëjtin formalitet në shpalljen botërisht të tij, që do thot botimin në fletorën zyrtare. Së pesti, presidenti ka ngritur akuzën se botimin në fletorën zyrtare ka sjell pasoja të rënda. Pyetja ime është, po cilat janë pasojat apo efektet juridike që ka krijuar publikimi i këtij vendimi në fletorën zyrtare? As më shumë dhe as më pak, përveç bërjes së njohur botërisht në formë të shkruar dhe elektronike të këtij vendimi të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi pas kalimit të afatit 30 ditor. Është më shumë rëndësi që të mbahet parasysh se botimi në fletorën zyrtare nuk i jep fuqi juridike akteve që botohen në të, me përjashtim të atyre akteve që parashikohen në ligj, por shërben për të vetë një qëllim për t'i bërë të njohura për publikun. Pra, nuk është botimi në fletorën zyrtare që jep fuqi juridike vendimeve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, por vetëm i bën me dije publikut aktin që ka sjell ose do të sjell pasoja juridike. Në këtë mënyrë, nëpërmjet botimit në fletorën zyrtare, bëhet i njohur botërisht antari i emëruar në gjykatën kushtetuese në mënyrë automatike apo e thënë ndryshe ex lege. Për sa kohë që ligjet e reformës në drejtësi nuk kanë parashikuar procedurën e botimit të akteve që krijojnë efekte juridike nga mekanizma zhbllokues, rrjedhimisht Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ndodhej në pamundësi për dërgimin për botim në fletorën zyrtare. Pasojat që sjell
botimi në fletorën zyrtare, ashtu si shtash, është vetëm njohja e publikut me vendimin dhe fuqinë juridike në këtë rast të prodhuar nga vetë ligji. Botimi i këtij vendimi njëkohësisht garanton dhe trajtimin e njëjtë të të gjithë antarëve të zgjedhur të gjykatës kushtetuese, pavarësisht se janë zgjedhur nga presidenti, pavarësisht se janë zgjedhur nga kuvendi, apo pavarësisht se janë zgjedhur në mënyrë automatike ex lege, duke të garantuar njohjen botërisht të aktit të tyre të emërimit në këtë gjykatë. Akuza se unë, si ministër drejtësie, apo stafi i Ministrisë së Drejtësisë, me veprimet tona, kemi kryer shkelje penale, është thjesht kulmimi i shohut presidencial, një kulmim mjaft komik do të thoja, po të mos bëjë fjalë për Presidentin e Republikës Shqipërisë. Kur botimi në fletore zyrtare nuk ka sjell asë rëmbimin e kompetencave të presidentit për gjyqtarën kushtetuese, dhe as pasojën përsa kohë ka të bëj vetëm me njohjen e këtij vendimi botërisht për të gjithë publikun. Mund konstatohet lehtësisht se e vetmja pasojë është dalja e presidentit jashtë kornizës ligjore dhe përgjegjësive të tij kushtetuese. Por meqense presidenti ka dorëzuar kallëzimin penal ndaj meje në SPAK, rezervoj të drejtën të mos jap asnjë koment mbi këtë kallëzim, kjo në respekt vetëm të ligjit dhe funksionit të institucioneve të reja të drejtësisë që kanë dalë pikërisht nga kjo reformë në drejtësi. Gjithashtu doja të informoj se një informacion i detajuar mbi analizën ligjore dhe faktet do të shpërndahet të gjithë medjes. Faleminderit.